Bashkimi Demokratik për Integrim është parti shtetëformuese që vazhdon të kontriboj për vendin, deklaroi Arben Ademi nga BDI duke reaguar ndaj deklaratës së kryeministrit Hristian Mickovski, i cili ditë më parë akuzoi partinë e Ahmetit se po përgatitet ta destabilizoj shtetin. Pra, sa i përket asaj se Bashkimi Demokratik për Integrim po përgatitet të për destabilizim të vendit, më duhet theksoj se Bashkimi Demokratik për Integrim është një parti shtetëformuese cila ka dhënë një kontribut dhe jep ende një kontribut të pashoqë për demokratizimin e vendit, për arritjen e synimeve strategjike, si që ka qenë antarësimi në NATO e si që është antarësimi në Bashkimin e Europian. Kryeministri Hristian Mickovski në konferencën e fundit për media tha se qeveria ka informacione se BDI në këtë vjeshtë po përgatitet ta destabilizojnë Maqedoninë. Kemi informacione që kemi marrë nga disa kanale se kjo theqje BDI-s në përpjekje për të mbrojtur kapitalin që ka krijuar në 20-22 vitet e fundit, do të nërmar hapa në drejtim të destabilizimit të shtetit, gjë që është shumë e rëndësishme të përmendet, e ne si qeveri kemi të drejtën e plotë të mbrojmë integritetin dhe sovranitetin territorial dhe paqen e qytetarve. Në lidhje me deklaratat e kryeministit Hristian Mickovski, ministri i punëve të brendshme Panche Toshkovski u kërkoi qytetarëve që të mos shqetësohen për gjendjen e sigurisë në Maqedoninë e Veriut.